Patjetër. Ti e shpike. Pata fat thënë drejtën dhe me bashkëpunimin që bëna me Football Republic, sepse në atë kohë sa ishte hap. Edhe ishte një risi, njerëzit thoshin, "Ua, do ikim të luajmë ke Football Republic, do të dukte diçka shumë e bukur, pavarësisht tash është bërë sfumu, sepse normalisht vitet kalojnë, hapen gjëra të reja, hapen, pavarësisht se ajo mbetet shumë e bukur prapë. Si lindi ideja që këtë gjeta quhet, sepse për mua gjetja më e madhe është njerëzit për shembull nuk e dinë, shumë njerëz nuk e dinë, po emisioni Fix Fare, për parantezë, e ka emrin Fix Fare, sepse kur lindi emisioni Fix Fare, u bë Fix Fare si Striscia la Notizia në Itali. Dhe ta donin ditën e parë, dhe thanë, ne pa emrin Fix Fare, sepse Fix Fare kemi imituar ata. Jo, s'kam qenë këtu kur ka. Po kështu është, për këtë ky është origjina e emrit. Shumë interesant. Po, e vuni ishte doktori me atë Sejmirin fillim, ata e bën. Edhe e bën tamam atë telefonin si Striscia la Notizia. E thanë tani kemi një hafte që dëgjojmë njerëz që keni bë Fix Fare si Striscia la Notizia, dhe ne pa vëmë emrin e emisionit Fix Fare. Sunday League si erdhi? Se vë Fix Fare si Sunday League? Atëherë, unë kërkova t'i vendos një emër, domethënë këtë markën e Sunday League, domethënë ta brendoja të kisha një markë, të kisha një emër të veçantë që edhe dita Sunday, domethënë që mendojsha që do luajnë njerëzit që faktikisht me thënë drejtën vetëm dielën nuk luajnë, luajnë gjithë e javës, po vetëm dielën nuk luajnë, po. Edhe kjo ka e kuptim, Sunday League që nuk luhet dielën. Kur ajo që e transmetojmë live podcastin, po në 9 të darkë. Edhe ditë këtu. Edhe kërkova aplikova për të marrë drejtën e zhvillimit të aktivitetit këtu, mora një përgjigje goxha pozitive nga pjesa e Sunday League-s në Angli. Më dhanë të drejtën për pjesën e emrit për 10 vite, që, mund ta marrësh, nuk ka asnjë problemi, e kam rinovu mbasi kaluan 5 vitet e para. Ke pagu fija aty apo çfarë? Ishte një fee 450 pound në atë kohë. Flasim këtu është 7 vite më parë. Që t'jepshin diçka që të suportojshin. Këto ne kemi bënë shëmisore.